Mirëdita. Qytetarët e Tiranës dhe të mbarë Shqipërisë nderuan në mënyrën më madhështore, më solemne, më dinjitoze 22 marsin, ditën e parë të demokracisë, me demonstratën e tyre të fuqishme në kushtet e një narkodiktature, autokracie elektorale apo diktature autoritare, shqiptarët treguan dje se janë të pamposhtur nga kjo narkodiktaturë. Mendoj se me protestën e tyre përfaqësuan revoltën, zemërimin e një kombi të tërë. Kurrë ndonjëherë më e fuqishme kryengritja paqësore e shqiptarëve sesa dje nuk ka qenë në rrugët e Tiranës. Mesazhi është i qartë. Në Shqipëri, në kushtet e autokracisë të sundimit të Edi Ramës, nuk ka dhe nuk mund të ketë më paqe dhe stabilitet. Beteja jonë do njohë vetëm ngjitje. Ajo do përfshijë të gjithë Shqipërinë dhe do të jetë e pandërprerë deri në largimin përfundimtar të kësaj organizate kriminale me në krye Edi Ramën. Ndaj dhe unë kam një mirënjohje të pakufishme për të gjithë ata dhjetëra mijëra qytetarë që mbushën dje rrugët dhe bulevardet e Tiranës dhe protestuan në mënyrë dinjitoze. Shprehën zemërimin e tyre ndaj këtij regjimi. Kam një mirënjohje të pakufishme ndaj mediave që e përcollën atë, por në veçanti ndaj mediave ndërkombëtare. Pas luftës në Lindje të Mesme, lajme kryesore në mediat ndërkombëtare është protesta e qytetarëve shqiptarë ndaj regjimit të korruptuar të Edi Ramës. Dhe këto lajme të përhapura në mediat më të mëdha të botës, të transmetuara nga agjencitë më të mëdha ndërkombëtare dhe gazetat më të mëdha, rrjetet televizive, janë mbrojtja e dinjitetit të qytetarëve shqiptarë, mbrojtja e dinjitetit të Shqipërisë. Me këto lajme, mediat ndërkombëtare u faktojnë kombeve dhe vendeve të tyre se vërtet në Shqipëri ka një Ramaduro, ka një kryeministër i cili nxjerr veten mbi ligjin për vjedhjet që ka bërë, përdor mandatet e tij si thika kundër ligjit dhe shtetit, mandatet e krimit, por ka një popull që nuk pranon këtë, ka një popull që ngrihet fuqishëm si vigan kundër tij. Ndaj dhe ne vazhdojmë rrugën tonë deri në largimin e kësaj organizate kriminale nga pushteti, e cila nuk ka zero legjitimitet. Ka dalë nga farsë elektorale e certifikuar. Ka vjedhë miliarda, miliarda euro dhe tani ka së fundi bllokoi drejtësinë. Ne jemi të bindur se në këtë mënyrë ne jemi interpret të të gjithë shqiptarëve që jetojnë pavarësisht nga bindjet e tyre, por që jetojnë me djersën e mundin e tyre. Kështu që beteja vazhdon edhe më e fuqishme, do të përhapet, do të njohë nivele të reja. Nuk ka më paqe dhe stabilitet për hajdutrit, për narko zyrtarët shqiptarë, gjer me rikthimin e votës së lirë shtetit ligjor. Faleminderit. Zoti Berisha thatë se protesta e opozitës do të shtrihet në të gjithë Shqipërinë, po paralajmëroni që do të ketë protesta krahas Tiranës edhe në qytete të tjera të vendit dhe do të ketë radikalizim të lëvizjes opozitare. Do ketë kudo protesta. Aty ku është pakënaqësia do ngrihet protesta. Regjimi do të përballet në të katër anët e vendit me qëndresën e fuqishme popullore. Zoti Berisha, Daniela Maloku, Report TV. Ka patur një reagim të ambasadës gjermane ditën e sotme, duke qenë se po themi një nga risitë e protestës dje ka qenë edhe ngritja e flamujve gjermanë, por duket se ambasadës gjermane nuk i ka pëlqyer dhuna në protestë, duke deklaruar se duhet të distancoheni menjëherë, udhëheqësit e protestës duhet të distancohen menjëherë, si përgjigjeni? Ne jemi të përcaktuar për kryengritje paqësore, por një gjë mund të them, në qoftë se në këto protesta ka patur me dhjetra demonstrues të plagosur nga dhuna policore, nuk ka patur gjer sot asnjë polic të plagosur. Kjo është e vërteta. Por, ne mbetemi të përcaktuar për kryengritje paqësore, sepse jemi të bindur se nëpërmjet saj realizojmë më mirë qëllimet tona. Ndaj dhe ne nuk kemi bërë dhe nuk bëjmë përkundrazi. Ne kërkojmë të vazhdojmë me moton paqësore. Ne mos harroni, në kushtet e një grushti shteti janë të ligjshme të gjitha mjetet, por ne qëndrojmë tek mjetet paqësore. Edhe një herë në kushtet e një grushti, në kushtet e marrjes pushtetit drejtësisë nga ekzekutivi përligjet çdo mjet, por ne qëndrojmë tek tek kryengritja paqësore. Kjo është e tëra. Ne dhunën më të madhe konsiderojmë, konsiderojmë dhunën më të madhe ndaj këtij populli marrjen e pushtetit të, të drejtësisë nga pushteti ekzekutiv. Kjo përbën një dhunë të tmerrshme kushtetuese. Për ne dhunë e tmerrshme ndaj këtij populli është Olta Xhaçka në parlament duke hedhur poshtë dy herë urdhrin e gjykatës kushtetuese. Për ne dhunë e tmerrshme ndaj këtij populli është bllokimi i drejtësisë ndaj për arrestimin e, e Lubi Ballukut për shkak të Edi Ramës. Për ne dhunë e tmerrshme është mos arrestimi i Linda Bashës e implikuar këmbë e kokë në aferën e AKSHI-t. Për ne dhunë e tmerrshme është lëvizja e lirë e Ergys Agasit dhe thuhet dhe vizitat e tij në Surrel, për të cilat duhet bëhet hetim. Këto janë dhunë të tmerrshme ndaj një populli, sepse janë dhunë ndaj ligjeve, ndaj kushtetutës, ndaj themeleve. Ndaj dhe ne, protest, me, gjithë, me të gjitha këto, ne qëndrojmë në moton e protestës paqësore, jo se, jo se, nuk e dim, por ne besojmë se dhuna nuk na shërben. Ne besojmë se në rrugën paqësore ne realizojmë më shpejt dhe më mirë qëllimet tona. Dhe ju i shifni mediat ndërkombëtare çfarë pasqyrimi të shkëlqyer i bëjnë protestave të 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 Shqipërisë. Pra, jemi në kushte, nuk jemi në kushte të një vendi me demokraci. Jemi në kushte të një vendi që ka humbur. Është zhytur thellë në një autokraci elektorale apo diktaturë autoritare. Megjithatë ne nuk nuk bëjmë thirrje dhe jemi kundër protestave të dhunshme, ne jemi për kryengritjen paqësore, jemi përcaktuar për këtë. Por po të jetë për dhunë, dhunën më të egër ndaj njerëzve e ka e ka e ka përdor policia. E ka përdor policia e cila ka gjujt me plumba gome në ballë, në kokë, dhe dje, kishte, dje ishte ai që ishte në spital, Gremi, Denis Gremi, ishte viktimë e një goditje të rëndë në kokë, pa asnjë lloj shkaku. Pra, të kuptohemi, unë nuk them se s'ka patur element tek-tuk, por nuk ka asnjë polic të plagosur. Dhe dje inskenimi i turpshëm i Edi Ramës. Çfarë kishin bërë dje, që ta dini ju? Kishin çuar 5 policë dhe i kishin shtri në ato shtretër, po ata s'kishin gjë, zhvishi, i zhveshën mjekët, isha unë atje, edhe s'kishin asnjë plagë, asnjë gjë. Shkoi dhe Lamllaj, absolute kjo, se mund të duket po. Shkoi ky sharlatani, për, për t'i dhënë pompë për thënë, po. Dhe Rama u bë gati të nisej, u bëra unë gati të nisej t'u dëshmoja shqiptarëve që këta po mashtronin. Policët ikën, nuk qëndruan se s'donin të bëheshin, s'donin të bëheshin kukulla në një skenar të turpshëm. S'kishin asnjë gjë. Shkova takova mjekët, jo, s'kisha, s'ka asgjë të regjistruar. Imagjinoni ju, duan të inventojnë, jo, pse nuk ka dhunë? Sepse ka porosit mos ketë dhunë. Sepse është paqësore protesta. Po shumë thjesht të bësh dhunë. Gjë më e thjeshtë. Por ne kemi këtë, këtë platformë. Zoti Berisha, ndërsa zgjedhjet në Partinë Demokratike po afrojnë, krahas rikandidimit tuaj për kryetar, Ervin Salianji ka shfaqur dëshirën për të kandiduar. Pyetja është, a lejohet Ervin Salianji të kandidojë? I vetëpërjashtuar është i vetëpërjashtuar, nuk ndryshon asgjë. Tani, pse e birëson ky apo ai politikisht këte apo atë, kjo s'është puna ime. Birësimet kanë ndodhë dhe ndodhin gjitha kohërat. I gëzofshin ata që birësojnë. Kaq, kaq është puna. E birësuar, iku mori fund. Pa e, e gjeni vetë, ju shifni vetë. Shifni vetë, pra. Po e, e, e birësuan. Po të mos birësohej, do ishte ai. Zoti, po, ai zgjodhi. Zoti Berisha, a nuk të lutem, të lutem tani, se nuk kam, nuk kam kohë të merrem me, me atë problem. Zgjodhi vetë birësimin, iku mori fund. Pra, pra, zgjodhi birësimin. Tani, tani. Pyetje tjetër? A është shenjë frike kjo nga ana juaj për të patur Ervin Salianjin përballë, sepse shumë kush mund ta shohë edhe si shenjë frike. Tani, mund ta lini të kandidojë dhe të shihni se sa mbështetje ka. Tani e the e thatë gabim këtë, se unë ç'është e vërteta. Kam shumë kënaqësi të kem rival. Dhe në gjitha kohërat unë kam patur rival. Po kur tjetri birësohet bën zgjidhjen e tij. Politikisht e kam fjalën, se jo kështu se ai ka prindët e vet edhe nuk ka, po politikisht ai po ka e ka bërë tani, s'kam ç'i bëj unë. Tani për dijeni meqë po jemi këtu. Që ta dini të gjithë. Një ditë më vjen nga burgu në zyrë. Se mirë është meqenëse e hapëm bisedën. Dhe më thotë, erdha të të marr një mendim. Çfarë mendimi i them unë? Urdhëro, e prita mirë, sigurisht. Kemi bërë gjithçka për ta cilësuar të burgosur politik dhe e ka merituar plotësisht. Çfarë mendimi? Urdhëro, i them. Tani thotë, më kanë ngel 3 muaj burg. Për të dalë, më takon me dalë sipas ligjit, por kërkojnë nga unë një deklaratë në të cilin duhet të garantoj se nuk do të vras Fatmir Xhafën. Po. Kush ta kërkon ty këtë? Ma kërkon gjykata për të firmosur dhe drejtoria e burgut. I tham unë, po ti je i burgosur politik, ti s'ke punë me Fatmir Xhafën aty. Nuk je zan, nuk je sha, nuk je rraft me Fatmir Xhafën. Dhe ti i them unë, meqë po më pyet mua, unë të këshilloj që një deklaratë të tillë të mos e bësh. Sepse kjo të, ti merr fajësinë në këtë mes. Të thuash që unë s'kam ndërmend të vras Fatmir Xhafën, do të thotë që Fatmir Xhafa të burgosi ty se ti e ke kërcënuar me radhë. Kjo është e vërteta që ta dinë shqiptarët, ta dinë që të gjithë dhe demokratë dhe ata që po. Dhe por unë i them se natyrisht ai ishte në burg. Dhe unë nuk mund të merrja për përsipër t'i thoja më shumë se kaq. Këshilla ime është që ju të mos e firmosni, se kjo të fajëson, të fajëson dhe të, të, të mbet ti je i ri në karrierë dhe ke karrierë përpara, si do më firmosësh ti? Mirë, tha, iku. Doli, erdhi, çfarë bëre me atë? Jo, tha, nuk ma kërkuan ma. Tani, tjerat lexoni vetë. Kështu që, nuk është përgjegjësia ime për atë që birësohet politikisht këtu apo aty apo këtej apo andej, ka bërë zgjedhjen e tij. Por, por, Pyetje tjetër? Dakord, atëherë. Dënoj edhe një herë, ndonëse partia ka bërë një deklaratë, shpall Carlo Bollinon super mafiozin numër 1 të mediave shqiptare. Me aktin e tij ndaj gazetarit veteran, realisht të pavarur, Babaramo mund të jetë nga më të paktit gazetarë të pavarur të këtij vendi, i cili të cilin për pavarësinë që ka tregue, e ka ndjek nga një studio në studio tjetër, ndonëse ka mbetur i njëjtë. Me këtë akt, Bollino shpallet armiku numër 1 i fjalës së lirë dhe super mafiozi i mediave në Shqipëri. Ky do jetë qëndrimi i Partisë Demokratike ndaj këtij personi, natyrisht kjo nuk ka lidhje me gazetarët e tjerë të atij rrjeti televiziv apo grupi mediatik. Se ka sulmuar televizionin, jo se nuk ka sulmuar apo duhet të lutem, nuk e keni, nuk i keni, nuk ju ka akuzu ju Babaramo. Nuk ka thënë që nuk ka thënë që zonja Maloku ka ardhur, ka kërkuar këtë apa. Mos hyn në midis dy njerëzve se Bollino Si pjesë e atij televizioni, cili është Bollino? Tani nuk po flas ma për te, por akti që ka bërë ndaj Babaramos është një fyrje e rëndë Nuk jam këtu për të debatuar me ju, por duhet t'ju sqaroj. Dhe ai, ai do përgjigjet për këte para opinionit publik shqiptar, si një super mafioz që për hir të favoreve që kanë nga Edi Rama, pse ai shtron një pyetje Çfarë tha ai? Na thoni çfarë qëndron nga veprat e Edi Ramës. Kaq tha. Televizionin, prandaj është larguar. Jo, si, si gazetare Report TV këtu, ndjej detyrimin t'ju e sqaroj këtë gjë, ti edhe, edhe gazetare e mirë, mos bëj avokatinë e Bollinos se nuk ia del dot. Nuk ka jo nevojë Bollino për t'i bërë unë avokatinë. Prit, prit, zonja Maloku, jo ti, po sikur gjithë avokatët e botës të mblidhen atë nuk e, nuk e mbrojnë dot. Është i pambrojtshëm. Faleminderit. Dhe as nuk ma ka.